vidi një tonë të sotshme, do e bëjmë këtu tek vendi i mrekullueshëm, po e bëj një shtip lumi. Këtu kemi Dominikun. A, po shfut mi një gona në hund. Plase. Vidjen e sotshme, kemi vendosur mba shumë fitesash, që prej një viti, të tregojmë historinë tonë të... Si e ma njohë. Si e mi njohë, historinë tonë të dasuris. Historia jo në datën që... datën që në vitin... Unë kam qënë 13 vjeqë, so... Kam qënë 13 vjeqë, kam qënë shkollën e nënë, në klasën e nënë. O, ndë në vjeqare! Kam qënë në vjeqare dhe... Erdë një quni ri i bukur, është tërheqës. Që e kishtë e emrin Dominik, ku dora vetë. Unë në fillim nuk është se javarsha, nuk është se... Po tërgë historin anën time, ti tërgë anën tate. Filloj duke avën më shumë vëmëndje në Dominikut. Ku luan të futbol, jo, volebol, futbol në shkollë. Atyr është mrena. Problemi ishte që Dominiku në atë moment të kërë. Nëse njështë apare, ku shqipë si përshonë. Nuk më njështë dhe ishte në një lidhjet me pashme. Dhe unë thjeshtë të ndërrejan me një time, këshu. Në me një time, unë isha kur në dysë më t'jemi bashkë. Për një 3 vjetë, thjeshtë e kam pas crush in silence, Dominikun. Pastaj në klasë të nëndë, e diti që kam dërgu akoma këtë tjenë, bëmi një maturën! Bëmi një maturën e dhe ishim gjithë, do me thonë, për të shku me një loka nuk e ditë qka tjenë. Edhe kur po kërceshim valë, unë si një person që i kisha crush në Dominikun, ishim këshu të kërce valë, unë, oh my god, i preka dorën! Oh my god, ja ka prek dorë, më shkote si ma bum. Kjo që se kishtë abirë një qaj ishte qa pëndohë të qa gota. Kjo ishte një moment shumë historik për mu në ato ko. Po, për mu. Një moment tjetër gjatë vitit në vjeqares ka qënë kur kemi pas për të bëj një kërcim popullor para shkollës dhe kemi pas qënë zgjedhë me një grup kërcimi dhe vetëm shku kishë pja e këti. Të dhoma. Të dhoma e motrave domit në sak. A ty po bënim kërcimi. Unë si gjithmonë që e pëlqa në fshehtësi, ky që ishte dashurin e ti. Ka qenë shumë skem. Edhe mami që na bënte keka. Po, dhe mami domit që bënte popcorns, na pati bën kokoshka. Anyway, kalojm në vit të parë, në vitin e parë. Kësaj gocës tu i plëcu dëshirë. U boshi zgjedhja, do thirrshin emrat, kush bjetë në cilën klasë, okej. Edhe po lutë isha, do bjetë Dominiku, këshu isha, tu. Kur në gjëjon, Dominik, Kozi. A, jam duket? A, viti par, a, unë. Në Alma. Alma! O, qyqja. Futëm në klasë, në uli zysha, ta. Grupin, unë, Domi, një shok tjetër, dy shok tjerë dhe tre gocat, tre shoqet e mia. Kemi pasion 6 vetat. Po, 3-3. Po. E nga smon shon këtë, se familja ide s'ka i fut buke, kupto? Emin e mamit vet, e shkrusha ke libra të kësaj. Te Uta. Po. Unë e shkrusha emin e mamit do me të libra të ti, Levi. Nesi, kjo është budala. Qesh të A dhe më pusesh? Jo. I sigur? Dhej një. Një? Dhej një të të të. Dhej një tre. Kam pas vu një sinonim. Pingu. Po! Së tisha në emër me to, se të shkujt me, kam pas vu emër Pingu. E po pantera rosë. Po, shht. Pingu kam pas në emë, këshu kam dashtu, këshu të kam bu. Pingu? E në mirë në foshi, o, Pingu këshu, o, Pingu ashtu. Ne, se qora adoleshentesh. Edhe me një, nuk e di, me një letë kam qënë të folë me shëgjën ti, me këshu me letra, po për do me një edhe pata shkujt emrin e vetë. Edhe kjo mor letrën, unë panik, se do të shove këtë që kam shkujt mrena. Ja marë prap letrën, duke filloj të është gara vitë, dhe me thomë, mos marë e vesht emrin. Ma e menë këtë qënë, jenë gjithë të rëtarja, ke hija me pasë që kam shkujt e letra.
pa, fatmirësisht, në atë moment e ka qënë shpëtimi jetës, se kam pas guxim. Imaginate kishe marrë vesh të atëhere? Ua, dhe isha bo, ma e kuqë se flamur i Shqipërisë. 2-3 mujë më vonë, i ka në Gjermani unë. 2 mujë më si fillu më shkollë. Po, në po? Po, po fix. I ka në Gjermani për futbol. E ta 9 muja, ne? Po me këtë budalashen flisë shaprap, se kishim një grupë. Kemi qenë një grupë, të me thonë? Po, ishim unë edhe Domi dhe dy shok tjerë. Mitë e Domi, pa. Atere. Edhe kishim një grupë e këshu, ta shi kjo, edhe i shoj i qunë tjetër. Afi në Instagram falco, gocë. Emri Ines më këtë këtë Ina, e kam pas bu emrin Ina. Dhe këto të ashim nga të smoshin mu. Kalla mua më 15 vjetë, ku ishe gjonë. Unë nga këtheshe, unë. Ta të regote e kjo, kam fol me Niko. Edhe pa të më fut dhe atë gocën këtë grupin më tukët. Edhe shkoshim... Po, ishim ne. Jem Instagram tjetë. Po, u futëshim njërë unë njërë, ishe ku tjetë të këtheshim përgjigje. Edhe në u talëshim e këtë. Pas taj s'folë më për i kotë gjatë. Mund nga që së mëri bëtha këshu. Që do të thosh? Që u lidha me tjetër për ndaj s'flisë me ju? Po më më thuje se është historie jo. Po pra e thash, kjo ishte? Po, që ka pas lidhje tjera gjatë se kohë, që s'kim të shfarë. Po ne nuk është se kishim në nëjë gjohë. Në moment që erdha unë në Shqipëri, ka marrë në verë. Kur erdi kjo në gusht, unë në maj, kisha ikë në Francë, dhe kisha një 3 mujë në Francë, kjo kishte ardhë këtu. Edhe unë, isha në Francë, të shamë vete do rritë për gjithmonë. Edhe fillo, nuk e di si fillum të fol, mas saj kohë që kishim bo një pauz, që... Kam qenë unë që i qosha këshu, gjithë të story, i qosha emoji. Po, emoji të këshu. Edhe unë edhe të fol me këtë, okej, fol, se edhe mund pëlqet akoma ky po. Edhe po thosha, vaj lesht, zdo shifem në më kur, e këtë unë jam Fransë, bëse me shumë si do kryoj edhe ndi me këne në Fransë, jam të ja thonë, ta heqë dhe unë pengon që kisha në zemër, dhe ky ta dije. Edhe i thash, këshu, kam pas pëlqy që në klasë 7. Ua, me bobeti, se shumë bo. Që atë rëmuj në Francë që isha me njerës që si njifësha dhe nuk më kishte ikë turpi si i thonë. Paka shumë se Shqipërisë dhe kisha ku cukur. Ua, me vërte, bëj ben, unë po. Po e ditin që dhe, unë të kam pëlqy që në gjimnasë. Këtë se kam besu asë sot e kësa e ditë nuk e besoj. Me të regot të vërtetë, se edhe po s'pa qënë e vërtetë nuk mi të reka. Ka halua jo, ko jeni bashkë. Ka qënë e vërtetë që në vitë parë ki pas pëlqim dhe i meje? E më thëtë mu, për zotin, kam dash që kam fillu të pëlqish shumë që në gjimnasë, ku ishim bashkë, në mini bagë. Gjenjë shtarë. Pa vëtë mu, a lidhemi bashkë. Kur ma dha këtë që a bërën, i thash jo. Për arsye se një isha në Francë dhe u dëshin 4 vjetë para se të mërësha letrat. 4 vjetë, kjo 15 vjetë, duke pa si ishte kjo atëherë një lavir, një langaraq femrash aqe madhë, thash jo. Dhe në basa saj, për një 2-3 vjetë, s'kemi folë më, në tori 2020-ës, në tërë djetorit. Fundit nëntorit, fillim djetorit 2020-ës, këmë bë Reply Story me ato zemër shumë. Unë, po kë. Po dhe këtë në ato momente kam qënë me një ish lidhje, që ka qënë drejt fundit. Para se vite Dominiku një të ntime, po ne, Dominiku ishte shtysa që marroj komplet. Thank God. Yes? Plase shpërtimtari im ti. Një fun fact është që ne nuk e majme në datë në të mamë kur jemi lidhë, kështu që kemi shpik ne, kemi vë 31 vjetorë, për arsye që është dhe vit i ri dhe festojmë vitin e ri dhe festojmë vjet për vjetorin tonë. Kemi nejtë diku 8 muaj në distancë, se unë isha në Francë, që a marë letrat po... Pse nuk visha gëtë? Ishte Covid-i, yes. Ishte Covid-i, edhe gjdo muj, i thosha do vi këtë muj, nuk vinte. Jo se nuk doja unë, po ishte Covid-i, jo nuk leshe me dalë, jo ishte karantina. Karantina, edhe gjdo muj, do vi sot, do vi këtë datë, vite data, jo do vi këtë datë tjetër. Vite data tjetër, jo këtë datë tjetër. Edhe më ka pasmo një mesaj kërcenus, ok?
okay. Po nuk erdhe. Se më ke pas thënë, po nuk erdhe. Kë datë, çka ke pas thënë? Ah, thosë fjalët. Fjalët e tua janë. Fjalët e tua. Nëse na rrep çimi o burlegë. Po ik më mirë. E ka pas pa motra ime atë mesazh. Prandaj nuk e ka pas pëlqyer domin fillim. Un ne kjo kështu, nëse do vim te ajo pjesë. Pandaj do po serne edhe kë datë, s'do kemi më pun bash diçka e tillë. Okej, okay, tu bë mu ky presion. Më thashun, okej, okay, po do vi, e kupton? Ishte, kisha prej dhe biletat. Nese se verë tja kisha prej biletat si shartë. Po kjo ishte e sigur se ishte verë. Erdi që shori. Në basnijave që ka martë u pam. Me zi kam dal. Ta të regojmë wow. First date? Duhe o të regojmë first date? Ta qeni ma pa. Okej. Okay. Unë i pa ta thënë mamit një 2-3 muj para. Që edin këshu shu po folë me qunin e filanit. Se ka pas një domi. Hmm. Babi me babi në domit u njifshin se pishin kafe bashk. Ja, komshi, do më thonë. Komshi biznesi, si thonë. Edhe u njifshin. I pa ta thonë këshu këshu kjo. Si mami e merë njerë po njerë jo. Njerë si kur po talem, njerë si kur seriosisht. Anyway, vjet dita i the mamit këshu këshu do dalë. Se i pa ta thonë, e pa ta përgatit. Këshu këshu do dalë. Edhe lama u takune. Ishtë kjo ishte në autobus, ke zonjë. Edhe unë ishte para stacionit fundit. Kjo së më pa unë i hypa në autobus shumë. Ishte bosh atë. Ishte bosh dhe me tho. Edhe i stacion kështë ngejt. Edhe i shkëjmë shumë nga mrapa kësajt i ullim kështë. Unë i ullim gjithësajt vetëm rritu e pa këshu. Edhe kjo si që kishte telefoni këshu. Ishte të folë me motra. Edhe... Më shëfë më këshu. Jam trem, nuk e prisja. Nuk e prisja që unë tisha aq i bukur, a kupta aq i mirë aq. Si ishim pa në herë që prej 5 vjeç gati, kuptoj, kishim lidhë kështu me telefonin, kështu, po nuk është njëta gjë. E pastaj dolëm edhe kështu, derisa shkoi ora 11 e ca. Tu vërtet dollis në për Tiranë. Merr mamin Ardit në telefon dhe thot, "Ku jeni? Ne ishim ke bulevard i ri." Merr telefon, ishte ora 11 e gjysmë, tu shku 12. Jo, prit do vit ju marr unë, jo kështu. E mirë, fiku telefonin. Unë që bosha ben nipin e jo, zvit, hypit makinë kështu. Vazhdojmë ecim ne. Tu heca vash avash gjysore, 40 minuta kishim marr me Terezinë. Hmm. Jo, sëra më telefoni. Mami im të mbo presion. Presion kota. Do vije babi të të marrë makinë. Është i gjo për qesh. Që... Ida s'ma tha, po nga që ajo s'di me nxjerr makinën nga shpia. Ka derën e ngusht. Edhe prandaj nuk erdhi. Edhe po mbojtë mu presion. Jo, është babi te ura, dhe më thonë të pjesa ku jemi në ku jetë. Po, ka një ura. Është babi te ura. Po, dil ti ka bo, do më thënë, edhi impresioni i prindrëve shqiptarë. Mirë, më qovë mu kjo dhe të shpia. Edhe që dhe ke shpia pas ta? Qo dhe ke shpia, shkem të shkoj ke shpia unë, bjerë derës. Mami që më thote, jam këtu, më mërtë në telefon, ku je? Po që ishte zonë mami në gjumi, a ju ishte torë gjumi, më hapë derë në umat 10 minutash, flok shu lesh, edhi normal një person gjumë. Bojte mu presion telefon kota jo në krevatën e vetë. Hajde këshu, hajde ashtu. Kur? S'kishte asi gjohë. E mirë, kaloj kenat, tanana, ishim shumë happy. Do ju tërgëm dhe një foto. Të video së parë, se s'kemi bërë foto. Video së parë që kemi bërë bashkë. Dhe vesim dosim ditë ku këto. Një tjetër skemë shumë fani. Është, babim, këshu kishte shumë qefë që ishim bashkë. Ti mu më thoi të editu më po presion, jo, s'ke ku shko me këto, nuk e njef, na, ne kishim 8 muj bashkë, po edhe të nuk e dishin, tamam. Po edhe në tjetër që higëm durës. Po, edhe unë mas një jave mas ditit tonë, pa, e pa të më po plane me ko, po kemi një shpjatë shpinë durës në plashë, pa të më thonë, du shkëm një weekend bashkë, për ne ishim 8 muj bashkë, ishte normale. Higëm të premë, që e motra e domit, kjo ishte dhe era parë që pash Romin. Love you. Po nga mazditja arritëm të shpia, e dynë në super happy se hepa. Po. Dhe më ndo unifshi me vërtet. Stunën edhe këshu. Oh, po kalon një. Shikon janë. Okej, kjo është një pause publiciteti për ju gjithë. Shka se super. Edhe këtë shtunën, bon plash qëtësine, ta mom. Rehat. Mos lagem. Po jo mos e ka qenë ujt i dallë këtë burr, ajo vargu. Po është me zbrima kjo. Po si lagë se të zgjim dallë këtë burr. A të shkjo po? Me u lag bysa. Po jo më ku. Do të hedh. Po vje diela. Mëngjes ora 8
No? Tipo, unë kam qenë të bot dush. Nuk e di. Po, unë kam qenë të bot dush. Edhe... U qova dhe unë, pasaj. I bje Ida derës, tuk, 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 tuk. Ha, i thëmë, unë qa ka? Hajde, thot se ka ardë babi posh. Dalë balkon, unë nëzirë kokën këshu. Mami, babi, motra, vlaj, limit kishte si edhe pisin e vetë, dhe ishte keq. Unë gjesha keq unë, që, si gjela në siklet, un. Jo mo ky. Gjela unë, edhe, ka qenë i shkujt shkuj aromit unë. Po. Arom, këshu, këshu, ka ardë babi i, babi i, në si thashë, në që me bo. Qa thu, ta ti ma thoni mu. E mirë, spritën poshtë në ke kafja. Ishin ke kafja, këto thënë hajtë se t'ju marim poshtë. E mirë, ullësimin e njifë, shakup të sa t'ju mesha bukë për herë e këshu. Fillun t'u pytë futbol e këshu, mirë, mirë, nuk ishe se jepë shumë shpjegime, e këto se. Te uta. Gjita parë, te uta që ma ato nga të snimet e veta. Ato kunja të veta të bëgjëja si kur e din, është pak strikte, kur no, no. Edhe unë këtejmë dilëshit. Këte Elsa që kishte pa ato mesajnë ku më kishte kërcenu me unda pës erdha që bëjte inferiore në këshu. Kishte pa këtë. Cleo që kunder, Cleo, qa bëmi budale, a bëjte babit, ku e le këtë? Nëna, e Cleo sot, Cleo me domi janë si shok në gushtë, kumëta? Babi me domi janë si shok, e në mbrejt, e fort arë që veç më gjesë, mas dit e fillon këto të luj, të ula, të bëgalata, të luj dve letra. Jemi këna qatë dit, po veç më gjesë, mas dit i ishim athu se kishim një 10 vjetë martum në 2 me 4 fëmijën e ishte normali mas dit. Kaluam gjithë verën bashkë. Jemi po. Knaq, pastaj. Po prisim mamën e it, më na çun Durrës. Fati jon shumë i mirë. Rrugës së për Durrës, rrugës të autostradës, bëjmë aksident. E ke treguar aksidentin? Jo, s'kam ose dini shumica. Po, nuk është se vjen ai rripin kur ulën para, edhe kot thash, hajtë ta vëmë mos mori të uta nai gjob nai gjob. Fam. Edhe tu hec në rrugë, se nuk është se më më mirë si skem, se ka gati i vit. Vivi, jo, unë e majmen shumë mirë. Jo, unë s'është e majmen. Jo, unë e majmen shumë mirë. Unë majmen vetëm kur kemi qenë të hikë drejt asaj bordurës, pastaj lëvizit të uta timonin këshu, filloj makina të hikë zigzag, edhe kena rranë kanal. Kemi rranë kanal. Unë që majmen, kam qënë mes. Edhe nuk e di kam qënë, nuk e di pse në ato moment kam qënë kretë në kokon tim, e thjesht shifsha para. Edhe një moment shof mamin shkon një këshu, një shku, po shumë avash, nuk ishte dhe aqë shpejt. Ja, ja, shumë shpejt. Edhe, jo, unë nuk e njeva shpejt, edhe unë kretë qëtësi, o ma që e të bo, a gupto se, që e të bo, du më thonë se shifsha zigzag, po nuk ishte shpejt, nuk ishte panik, edhe thosh, po e bo vede, gupto. Që e të bo, kësë më kthe përgjigje, edhe shof që kthejemi, shof një kamion të madh. Thash, ehe, këtu e hongrëm, edhe ula kështu, unë ula poshtë. Edhe këto thon makina shrotullis kur ka në kanal, un thjesht më merr një mul këtu, jam çu, kam çon në kanal. Jo, e fort tash ku jam çu. Ka qen skem. Shof idën un, u çova më kisha kështu, si pa ndjenjë, kuptova hap syt un. Shof të utën tu në gjumë. Në gjumë jo, po pa ndjenjë. Shof idën un më donte të hap xhamin. Ishte gjatë. Atëherë, u çova un po më dhimbte koka, alarm dhem kjo koka, fra shumë, nuk e di ku e kam vra kokën, në altë ose poshtë kur shrotullis. Koka po më shullon, të hap sytun, shof mamin, mami sa kishte fillu të lujt pak, të lujt këshu, e din polun të kokën. Domi s'lujt e hiq, e në tu pak shu për rreth, shof komën un. Të pjesa okay, komës? Dhe themi, po të pjesa komës më kishte hi një shufra e hekurit, se ndilis që kishte dar nga se ndilja, më kishte hi këtu ke koma. Jo më kishte hyrë, më kishte... Ti ishe kishte qalë kurën këtu. Një, ka që e thellë ishte vrima, dhe kishte... Ishte ajo copa mishë, dhe unë bante për... Për një fjetë vogël kure. Edhe shko të këshu. Shofun këtë, hapsy. Edhe pastaj po mendoja me vetën, po e shifsha nuk e ndjesha, nuk më dhim, të thash, hajtë dal njerë, pastaj shof e qaj për këtë, e kupto. A qaj 5 minuta ma vonë. Për... Dalun, shkoj, ani nuk disha do si ishte makina kështu. Shkoj të poshtë, edhe për mu kishte gjam aty. Mundosha me abdirin, kishte ngecë dhe apo si ishim kështu, nuk u hapë, të thash tal nga gjami. Unë hapë këte, për mu kishte gjam, e në mu dukte si kur po zbitë gjami. Vjet domi këtu, jo, ishte mami, mami tu mundu, pas e vjet domi. Unë majme në këtë, vjen domi, të që e të bo, tu hapë gjami, dhe mu, se për mu kishte gjam, nuk e di. E hapë unë derën pas taj? Më nëzjerë domi si erë, e marë në ardin. Shtrijem këshu, unë e vesi për ishim, e këto. Ishim ramë unë kanal Beturina. Unë se a kisha pa komën këtu, kur ja pash komën, o, shok. Ishte bërë
kaq se kaq kshu e kshu ka. Ai ngjelte kshu, u lutej një kshu, sa lush akoma luten ai gjoja. Edhe un morë i gjoj si tip litari kshu, edhe i lidha akoma që mos i dalë i gjak. Më thon erdhi në animoj njëoni. Thash me vete jam zgjut, jam tamam, thjesht ndem koka, ndem pa koma. E kisha telefonin në xhep. Ene un gjej par kur kam hapi kum kanë xhep me akje, ku telefoni kam. Ku kam telefon. Jo se ishte më e rëndësishëm, po thash jam okay pse ta lek këtu vinë e marr humbët e kshu. Edhe ne e morëm telefonin, telefonice. Sa i kisha blu, ma kishin bo dhurat, edhe pse ta humb kote këpëta. Edhe mirë, bom këte. Shkum në spital, në spital katastrof. Aty janë taku familje tona të dyja për të parë në spital. Qfar asesia. Dhe në spital, edhe në accidentin e bom bashk. Kshu që ishte shkuajtur. Besoj që jemi bërë për njëri tjetrin se na ka shkuajtur fati bashk në shumë gjëra të rrugës. Edhe sot të kësaj dite jemi bashk. Do bëhet 2 vjet. Kjo ishte dhe historia jon crazy. Pastaj dikim të marrim dhuratën. Do ja tregojmë dhuratën dhe besoj do mbyllim këtë vlog. Guys, kjo është dhurata që më ka bërë Tomi for my birthday. Kjo s'po e tregoj gishtat se i kam shumë tuk. But look. Wow. Thank you my love. Yeah. Okay. Bye now. Bye bye. Shiqë, thank you so much for watching. Shpresoj të këtë pëlqeu historia jonë. I ka gjitha mrena. Ka gjitha. Dram. Tragedi. Romance. Romance. Horror. Horror komedi. I keni të gjithë. Shihemi në videot e ardhshme, dhe se do ketë shumë videot e ardhshme, shpresoj. Goodbye.